I mori jeton në sy të fëmijëve ku shtrim kokalla shokon me deklaratën bomb. Naim Urseli e kishte planifikuar që para një viti vrasjen e Liridonës. Kushtrim Kokalla, i arrestuari tretë si dyshuar për përfshirje në vrasjen e Liridon Ademajt, ka pranuar se Naim Urseli e ka lutur atë prej afër një viti që të kryej vrasjen e 30 vjeçares. Në dëshminët e siguruara, Kokalla ka deklaruar se Urseli e ka planifikuar edhe më herët vrasjen e gruas së tij, për çfarë i ka ofruar edhe para Kokallës. Kokalla, pjesëtar i forcës së sigurisë së Kosovës dhe një herë është familjar i Urselit, mohon të ketë pranuar këtë punë, për çfarë thotë se i ka bërë thirrje që të mos ta bëj asnjëherë. Vlen të ceket se Naimi prej afër një viti mua më ka lutur që ta kryej këtë vrasje. Atëherë unë i kam thënë se nuk vjen në shprehje që të bëj këtë punë dhe mos më thuaj më asnjëherë, thuhet në dëshminë e Kokallës. Në dëshminë e tij ai pranon se Naim Urseli e dorazi dyshuar për vrasjen e Liridon Ademajt, Granit Plava janë takuar përmes tij, por mohon që të ketë grisht në vrasjen e saj. Ai jep detaje dhe për mënyrën e komunikimit mes Urselit dhe Plavës, si edhe detaje tjera për ditën kritike të vrasjes së Liridon Ademajt dhe ditën e varrosjes së saj.